Furnizimi me ujë të pyeshëm i qytetit të Durrësit dhe Shijakut do të rifillojë të normalizohet nga dita e sotme, pas dy ditëve ndërprerje si pasojë e një defekti në stacionin e pompimit në Fushkuqe. Kryeinxhinieri i ndërmarrjes së ujë sjellës kanalizime Durrës, Gerald Dauta, i thekson se brigada e avarive ka punuar për riparimin në kohë sa më të shpejt të katër defekteve që u shfaqën. Stakimi i energjisë elektrike në stacionin e pompave në Fushkuqe bëri që qarku i Durrësit të përballej me ndërprerjen e furnizimit me ujë të pishëm, pasi avaria solli dy çarje të tubacionit kryesor që furnizojnë me ujë të pishëm Durrësin dhe Shijakun. Çarja e tubacionit kryesor ka ardhur edhe si pasojë e nivelit të lartë të amortizimit. Megjithatë, sipas kryeinxhinierit të ujësjellës kanalizime Durrës, këto probleme janë të paparashikueshme dhe sa herë që ato shfaqen, ndërhyrja do të jetë e shpejtë. Ne kemi marrë masat, ngritëm grupet e terrenit, kanë shkuar në vendet e defekteve, kanë bërë riparimet dhe këto riparime kërkojnë kohën e vetë, çka ka shkaktuar një mungesë për gati 12 orësh të furnizimit të qytetit, e cila i jep impakte veta dhe në ditët në vazhdim. Ky fenomen në një javë ka ndodhur 3 herë, kështu që kemi pasur një javë goxha të ngarkuar, edhe ne me riparimet, por edhe gjithë qytetarët kanë pasur probleme furnizimit me ujë. Furnizimi me ujë ka filluar që ditën e djeshme normalisht, por siç e thashë më parë, janë efektet që jep një periudhë kaq e gjatë ndërprerje në depozitat e qytetarëve. Banorët e qarkut të Durrësit vazhdimisht hasen me probleme sa i përket furnizimit me ujë të pishëm, veçanërisht gjatë stinës së verës, kur popullsia shtohet ndjeshëm për shkak të turistëve të shumtë. Problemet shtohen edhe si rrjedhe amortizimit të rrjetit të tubacionit, i cili në një pjesë të mirë ka një moshë mbi 50 vjeçare.